Në ditën ndërkombëtare të infermierit në Elbasan u zhvilluar një aktivitet sensibilizues për sa i përket ndërhyrjes së shpejtë dhe rëndësisë së bashkëpunimit të gjithë aktorëve me qëllimin madhor të shpëtimit të jetës njerëzore. Për këtë skenim u zgjodh sheshi i kryesor i qytetit si zona më e populluar me qytetarë dhe turistë. Unë i komplimentoj të gjithë ekipin që mori pjesë në këtë demonstrim për shpëtimin e jetës të një studenti i cili kishte humbur ndjenjat në ambientin e sitit arkeologjik. Të gjithë bashkë, universiteti, spitali, zjarfiksja, policia bashkiake, shërbimi urgjencës, urdhri infermierit, të gjithë bashkë ishim sot në këtë demonstrim dhe besoj se të gjithë bashkë ja dolëm. Urdhri infermierëve në bashkëpunim me Spitalin Elbasanit organizuam një mësim tregues për sa i përket dhënies ndihmës parë. Infermierët janë kudo aty ku ka nevojë. Infermierët janë në momentet më kyçe për njeriu në momentet më kritike të jetës së tij, janë pranë tyre. Pra infermierët janë një kontribut gjithmonë i rëndësishëm në shoqërinë tonë, sidomos në qarkun e Elbasanit dhe në gjithandej. Sot u bë shumë bukur një mësim tregues i cili u bën në një vend që ne kemi gjithmonë një lëvizje dhe turistësh, pra kemi dhe një zhvillim të turizmit goxha dhe është shumë e nevojshme ky mësim tregues i cili ka shumë rëndësi. Gjithmonë ne kemi bërë trajnime dhe gjithmonë janë zhvilluar trajnime në spital dhe kudo dhe gjithmonë dhe në persona të cilët janë në përshkolla, në për institucione e të tjerë, të cilët kanë shumë rëndësi ndihma e parë në momentet ato ne i themi 10 minutë që i ardhë, i ndihmës parë. Dhe kjo e bën që e mban personin në jetë deri në ato 10 minutë, derisa paraqitet në një qendër më të zhvilluar ose në dhënien ndihmës në një reanimacion ose në urgjenca. Pra ka shumë rëndësi. Për të përcjellë mesazhin e rëndësishëm të bashkëpunimit dhe koordinimit të saktë të punës në rast nevoje. Në këtë aktivitet morën pjesë ekipet e urgjencës, zjarfikës dhe policia e shtetit. Unë dua të falenderoj gjithë infermierët për punën e palodhshme, gëzuar ditën e infermierit, veçanti infermierët e qendrës urgjencës Elbasanit që janë në një punë palodhur në çdo fshat, në çdo vend 107 çunat, duhet i falenderoj nga zemra për punën e palodhur që bën. Me të gjithë llojet e sfidas, duke thënë që të aksidentet, që të terrenet më të largëta, si përfshi fshatrat më të thella, që rrezikojnë dhe jetën e vet për të shkuar sa më parë në ndihmë. Demonstrimi i sotëm ishte një pjesë nga puna jone e përditshme. Të tilla raste ne hasim çdo ditë, pothuajse jo vetëm në këtë rast, por në dhënje ndihme në vende të ndryshme, në aksidente, në rënje nga lartësia, në përmbytje dhe gjithmonë me një bashkëpunim të frytshëm me infermierët e shërbimit urgjencës bëhet një punë shumë e mirë. Nëse do të veprojnim veç një e veç tjetër, puna do të çalonte, kurse duke ditur se ata janë dhe të trenuar profesionalisht shumë mirë dhe me mjetet e nevojshme, arrim që të shpëtojmë jetë dhe sa më pak dëmtime. Këto demonstrime janë në favor të njerëzve, 107 është gjithmonë në gatishmëri për të dhënë ndihmën e parë. Në moment që merr thirrja, ne atëherë bëjmë koordinimin e punës, flasim me policinë, zjarfiksen edhe institucionet e tjera që duhet jenë panishme. Situata më vështirë ka qenë një lindje, që am asistuar në një lindje, e është dëngjeli dhe më thënë menin time gjatë. Shkoj zë gjëmë. Profesioni infermierit, ashtu si edhe i mjekut, kërkon sakrifica dhe përkushtim. Çdo ditë, por sidomos në periudhën e pandemisë, infermierët dhanë kontributin e tyre të jashtëzakonshëm në shërbim të pacientëve.